për të përkujtuar kështu që 129 vjet më parë nga sot, pra më 7 marsin e vitit 1887, në qytetin e Korçës u hapi kryetoria e parë në Gjuhën Shqipe. Fillimisht në emër të Forumit Rinor Islam, urojmë të gjithë mësuesit, profesorët dhe arsimbashkët për këtë festë, gëzuar 7 marsi dita e mësuesit. Sot organizojmë këtë kujt për që të ndarojmë kësit e të gjithë nga tri shkollat e mes në Shqipe të Tmanovës me të vetë një qëllim të motivuar të rinjë në rrugën e tyre drejt arsimit dhe dijes. Para se të fillojmë, fillimisht të falenderojmë sponsorët të cilët na mbështeten në realizimin e këtij aktiviteti, e që janë Unikonto, Arsikolla dhe Top Auto Fair. Do t'i shpërblej falenderit. Tash do të për fjalë përshëndet sekretarin e Kolegjit Zega në Kumanov, Liridon Ismailin. Në ndihmesën të realizimin e kryshtëve, edhe
në rastin kur erdhi kreditori, pa jemi të interesuar si kur në rritori që na që të organizojnë në krishtë të krishtë të të njësë, në rastin e në rritim të 7 marës e ditës të mësurësit, në krishtë të mëndë në një farë në mëre të kratë, edhe shka kësha mësi, shka kësha mësi e i dashë të gjerimë në mëzimeve e qilova për të mu, atër shka i ka pa të gjishme si kërishtë të të Pra dhe njëherë, që në të rastin, të gjithë të juve që jemi prezent, që të shiroj suksese në arritjet e familjës dhe ne përparim dhe gjitha të pamjet, njëherë, të zëzër të cilët janë të smarës të para, të të shiroj sukses dhe të fitoj për i më të mire në me mire. Të dhe njëherë të shiroj të shiroj. Fillimisht të prezentoj edhe jurinë të cilat do të ndjekim këtë barëmës në të nëse. Juria është në përbërje të, zotrinë Asme Jupi, profesor në gjimnazin Sami Trashëri. Zotra Maratina Adin Gjimani, profesoresh në shkollën e mesme teknike në Asë Gjoni. Zotrinë Baron Elezi, antar i dërguar nga Përrej, dhe presin të nga bashkën të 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 Tani më duhet të të në skenë edhe galuësit, ata dhe për cilët jemi vjetë të shkojë. Nga të në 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 komunarë të në kërashin, gjimë të nëstet e minë anjimi dhe Gresa Mehmetje. Nga shumë në të teknike nga të pijoni, gjimë të nëstet me medalimi mani dhe në një një gjithë. Nga shumë në të ekonomike Pero Nako, gjimë të nëstet të temra të adishu dhe në gjimane gjimë. Përkutojmë se të janë tërë këtë më të mirë të përgjedhur nga një tërë para përgaritorë nga shkolla të pasërën. Regullat e garët, që se këtë janë tre grupe të pyetjeve për se cilën shkollë, grupi i parë po jo, grupi i dytë abësën, asociacione dhe pyetje përgjigje. Mirë sërëta. A jeni gati? A jeni gati për mbështetje të shumë këtuaj? Atër fillojnë me dukën e partë të pjekjeve po jo, kusit i nga përgjike sërë do të kemë nga diti, përkujtojmë komisioni që të mërë shënime dhe në përfundim të shokë grupit të nga përkujtoj rezultatet. Atër të bëjmë shumë grupi një, grupi i dytë dhe grupi i tretë. Bëjmë në. Pjutja e partë për dukën e partë. Napoleon Bonaparte vdiq në ishullin shën Elena në vitin 1821, po ose jo. Para se të fillojmë, nga sa sekunda kanë kohë për të menduar, ose si shkojmë. Se rëmë pak me më atë që që konsultuëm nësë për një qërë tërë, atëre rëzmika për pojo, kanë nga 2 pikë zë pozitje sakë, Në përsisht më 5-10 sekonda me nëndrukë zë pas shumë kohë. Pas taj rubrika tjetër që është APC, është do përgjigje të sakë ka nga 3 pikë dhe asociacionet ka 4 shpylla. 1 shpyll 2 pikë, 4 shpylla 8 pikë dhe generalja 4, gjithsej 12 pikë. Dhe pykje përgjigje janë ka 5 pikë, pykje të cilët i përdojnë grupi i parë. Dhe me të drejtë që të vazhdojnë grupi i dytë i ka nga 3 pikë. Të do 5-10 sekunda, pra përse që këshu dhe tje koha e mëndullojnë. Sukses. Atër, Napoleon Bonaparte vdiq në ishullin shën Elena në vitin 1821. Po, ose jo? Atër, shlojmë e pyqin e parë për grupin e dytë. Jemi kështu? Jo, atër përshëm që të pesplitet për grupë të pojnë. Aterimi është ndikja aeroplanit nga toka, po ose jo. Qërti ju nga sala veç me duar trokite dhe të mështesni. Gjitë që në të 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 të
Da. Pyetja 3. Telegrami është një udhtim ose lajm që jepet me anë të ndërlidhjes grafike. Po, ose... Adenina, guanina, timina, ftozhine dhe uracile. Jan bazat azotike, po ose jo? Sa? Vazhdoj me grupin e dytë, pashtu me pyetjet po jo. Pyetja e parë. Sulmet e Aleancës së NATO-s ndaj Serbisë filluan më 25 mars të vitit 1999. Po ose jo? Në zonë që është jo. Më 24 mars të vitit 1999 është sulmet e Aleancës së NATO-s. Pyetja e dytë, një dorë të pyetje që të vazhdojmë me pyetjen e dytë. Përgjigja është sa? Pyetja 3. Një vjet dritë para qëtë largësim, nga rritja e dritës, kalonë brenda një viti me shpejtësim prej 330.000 km në sekundë. E sa përse po se? Jo. Sa? Jo. Pyetja 4. Toni, tekstura, kompozicioni, bashkimi, proporcioni janë elemente të artit figurativ. Po ose jo? Pyetja e fundit për këtë grup, ansambli i këngëve dhe valeve Bajan Shabani nga Kumanova në ndorin e vitit 2018 shënoi 60 vjetorin e ekzistimit të saj. Po ose jo? Keni deri 10-15 sekonda pas një minutë të mendoni. Do të thotë vitin që lan pas ka shënuar 60 vjetorin ose jo? Jo, ishte 60 vjetori vitin që lan pas. Fillojmë me pyetjet për grupin e tretë. Pyetja e parë, Jakob Zoga është autori i romanit Lumi i Vdekur, po ose jo? Përgjigja përfundimtare është po. E bardha, qarqet dhe esteza janë ngjyrat kromatike. Po ose jo? Përgjigja përfundimtare është jo, sepse ngjyrat kromatike janë e bardha, e përhemta dhe ngjyra e zezë. Lazë një përgjigje shtesë. Kompjuteri i parë quhet ENIAC. Po ose jo? Jo, është Enja. Dhe tjetë e akundit, festivalin dhe fundori filmave të shkurtër që mbahet në... Buna? Kështë të qka? Në fund të të marim nga komisione. Festivalin dhe fundori filmave të shkurtër që mbahet në Prizren që uajtë Doku Fest. Po ose jo? Dhe të festivalin dhe fundori filmave të shkurtër bëhet në Prizren, quhet Dokufest, po ose jo? Po, përgjigja për komentarën është po. Sa? Ja me njëllim komisioni që të punëtoj rezultatet dhe deri të nishme. Po. Grupi i parë, shkolla Sante Frashëri, dhe se ka përbëlluar 10 pik. Grupi i dytë, shkolla Vesme Ekonomike, 6 pik. Dhe grupi i tretë, shkolla Vesme Nacë Bujoni, 8 pik. Falemderit. Do të vazhdojmë me grupin e pyetjeve ABC. Pyetja
faqën grupin e faqë. Nga cila dy pjesë kryesore përshohet kompjuteri, nën A, hardware dhe software, nën B, mouse dhe tastiera, nën C, profesori dhe shtëpisa. Numroni qelizat e gjakut, nën A, eritrocitet, leukocitet dhe trombocitet, B, eritrocitet, trombocitet, pigmentit, C, guanina, timina dhe uracilet, A, B, ose C. Qelizat e gjakut janë Asusia trupit për të kryer punë mekanike, kur trupi gjendet në lëvizje e quajm energji mekanike, e quajm energji potenciale apo energji kinetike. Do të thotë përgjigja më? Sa? Pyetja e katërt. Regulat që kanë të bënë me aktivitetin e përditshëm ku bëjnë pjesë regulat e sjelljes, veshjes, e tjerë janë nën A duke, nën B zakone, apo nën C norma? Regulat që kanë të bënë me aktivitetet e përditshme ku bëjnë pjesë regulat e sjelljes, regulat e veshjes, e tjera, ndryshe quhen zakone. Përgjigja përfundimtare është në B. Dhe pyetja e fundit ABC për grupin e parë, kush ishte themeluesi për herë të parë i kuvendit shkencor shqiptar? Nën A Abdyl Prashëri, nën B Hoxh Hasan Taksimi, apo nën C Sami Prashëri? Jo, është Hoxh Hasan Taksimi. Vazhdojmë në grupin e dytë me pyetjet ABC. Pyetja e parë, ku gjendet materiali trashëgues? Nën A, ADN, nën B, ARN, apo nën C, MRN? Materiali trashëgues gjendet tek ADN. Sa? Pyetja e dytë, cilat janë grupet etnike? Nën A, fisët dhe kombi, nën B, populli dhe kombi, apo nën C, familja dhe shoqëria? Atëherë na mendojmë që përgjigjja e saktë është në B. Populli dhe kombi, sa? Pyetja e tretë. Demografia është disiplinë e veçantë shoqërore e cila merret me studimin e nën A popullsisë, B gjeografisë dhe nën C tokës. Mendojmë që përgjigjja e saktë është në A. Pyetja e katërt. Në cilin shekull lindi sociologjia? Në shekullin 20, në shekullin 19, apo në shekullin 21? Po. Në B? Në shekullin 19. Sa? Dhe pyetja e fundit është, këngëtarja e njohur shqiptare në Xhimi e Pagarusha mban epitetin? Nën A, këngëtarja e Kosovës, nën B, krenaria shqiptare, apo nën C, Bilbili i Kosovës? Bilbili i Kosovës, sa? Pyetjet ABC për grupin e tretë të fundit. Cilat janë madhësitë e derivuara apo të nxjerra? Nën A, nata dhe benzina, nën B, forca dhe shpejtësia, apo forca dhe masa nën C? Përgjigja jonë është nën B, forca dhe shpejtësia. Pyetja e dytë. Çka është eukardia? Është rrahje e shpejtë e zemrës, është rrahje e ngadaluar e zemrës, apo është rrahje normale e zemrës? Përgjigjja saktë është nën C, rrahje normale e zemrës. Sa? Shumë pa më punë të mjekësia kemi së duket, se duar të pitja shumë e vogël. Cilat janë shumit vetrore? Nën A, lirika, epika dhe etika, nën B, lirika, epika dhe dramatika, apo nën C, gjinia mashkullore, femërore dhe asnjë? Sakt është në B, lirika, etika dhe dramatika. Sakt. Pyetja e katërt, si quhen bitja dhe ulja e zërit? Ultra Z, nën A, nën B, infra Z, apo nën C, intonacion?
Udja dhe ngritja e zërit e ndryshe qësi internacion dhe përgjigja komunitare është në cërë. Bavaria është një nga tiri automobili, Opel, BMW ose Volkswagen. Përgjigja për komunitare është në B. Ja u në komitunit për grupin e ditë të fjetjeve dhe të gjithjeve. Në këtë rubrik, grupi i parë, që nga sësari prashtë të grupi i dytë, ekonomijës, 15 pik, dhe grupi i tretë, që nga mesë në nacionalionit, 15 pik. Në aspekt të ndikë më duke të vazhdojmë e pjetë e përgjitja, apo në asociacione? Asociacione? Nuk... Në aspekt të teknikë e një pjetë e përgjitja, nuk fa dhe asociacione të vetët e funde. Tiloj me grupin e parë, një gati për pjetë e përgjitja? Në gati. Pjetja e parë. Këtëm ishtë të tregojmë ka komisioni për pikët e pjetjeve dhe përgjitjeve? Grupit, kyqët të cilët i takojnë grupit, në përgjitjën e sakë marrin 5 pikë. Nëse nuk kanë përgjitjët sakë, kanë drejt grupi i lalës në përgjit, cilët mund t'i marrin 3 pikë të tyre. Po 3 pikë, jo 5. Qa? Ashtu në pasaj dhe. Filon, pjetja e partë, qka ka për detyrë politika? Politika ka për detyrë që për ti përfajsat dhe ti realizoj interesat e zamtuar e shëqërure, të evitoj konflikte, gjitha në qëtu të shuaj luftra dhe ato komunde dhe tjera dhe tjera. Do mund të shuaj luftra. Pyetja e dytë. Qka është dialogu? Dialogu është beset e shumë individeve të cilat me anë të dialogu së këmbej mendime, ndjenja apo dëshira. Pyetja e tretë, cilat janë funksionet të skeletit të njeriut? Funksionet të skeletit të njeriut janë mbushtetës dhe mbrojtës, mbushtetës dhe lëvizjes. Çka quajmë energji kinetike? Pyetja tjetër. Dhe pjetja të nështë ka të bëjt për serialin vendor të Kosovës, Familia Moderne. Dhe të e keni parë, si është Endri i vërtet i aktorit Profesor Skënderi. Unë e kam shikuar në periudën tim e të qënë. Nëse nuk kanë përgjigje definitive, pastaj do japim fjalë grupeve tjera. Por
koja, ushtrit, trakea, bronkët, bronkiole. Organet e primarjes i ke thënë pjesërisht edhe i ke thënë para ditje. Koja, funda, koja, funda, trakea, bronkët, bronkiole. Atere, si bas e rekordat e profesorishën të biologjisë, më thotë në qëpëse nuk janë të radhitura, së përsi shku, logaritë për gjithesa. I kanë të radhitura, por një e kanë të në nërmest e kanë të lënë. Faktikisht nuk është logaritë e dukë. Nuk logaritë e përse. Ju mungon në mundat, ti potentoj goja, mundat pytis, rakeo, mështrit, bronket dhe bronkjole. Ta kemi parasysh që në zonas, pa morë parasysh nëse cilët e grupe nga botë përgjigje në shkollë, në thotë me përgjigje me grupin që ta. Nëse eventualisht ekziston një dilemë bjede me sekcinë e përgjigjes, atëherë duhet të drejtohen të komisionin. Mendoj, i vendimi i komisionin do tje që në fond do të bërë në tipi që përgjigjuese për tuti grupet ku kështë që është paksa kontestuese. Pyetja e katërt është çka quajmë lëvizje mekanike? Lëvizje mekanike quajmë ndryshimin e pozicionit të trupit në hapësirë në rrjedhim të kohës ndaj trupave që i quajmë lëvizje mekanike. Falum, tash po themi saktë se të saktë. Pyetja e katërt, si quhet aktori dhe humoristi anglez Mr. Bean? Jemi e vërtetë Mr. Bean. Keni përgjigje? Mendoj se përgjigja e saktë është nxitur. Ideoni është i saktë, atëherë duhet grupi i parë. A keni përgjigje?
Jo nga publiku, të cu do ta largojmë pyetjen. Ashtu kemi përgjigje, grupi tjetër, do të cili qytet, më falë, Salzburgu në cilin qytet është? Jo, vetëm Austri nuk e tham, Austri e shte prezidenta. Atërë e sa të për ty grupët për formulem nga një pyqe të moment. Pyqe momentale për të grupët që kështë të dilema. Nosit, të shtrojmë kompatibil me atë pyqe të cilën e patën, mi që a seriali që ishte ma më indjetuar për të kërë apin një pyqe nga seriali ma aktual që është Shkatë Bashkia, e roli kresor, ai aktori që luan se pa e me Gjekset, si ishte roli, si që uat aktori që luan këtë roli në këtë serial. Të roli që ka koshkia, aktori? Aktori që... Që të në roli që është Gjekset, po. Emri aktori. Emri e vëtet e aktori. Ne me gjonë se qërët në shëndë. Jo, ku t'i kërë startë është në sërra funda. E të një të familje, në të shkone e të sëpete. Më ndumë me që patët nga biologjia, për ju nuk mësoni biologji, edhe më në sërënësojmë me kimi, për dhe kimi nuk mësoni. Atërë përshkojmë me një shtu e në uritë për gjithë shme. Festivali filmi që ishte të përmëndaj Oscarit, Kosova ishte kandidat, ishte nominuar për një film për çmimin e Oscarit. Si? Në përgjënja shumë për onë është publikë. Nuk e një ndërgjua, po. Hajdu, ishte filmi që ishte nominuar për Oscar në Kosova. Po, filmi që ishte nominuar ishte filmi Shoshu. Mirë, përgjënja sa. Atere, grupi parë ka 20 pikë, grupi 2 ka 20, edhe grupi 3 ka 20 pikë. Dhe përbindin të grupët e tjera, që rrëtë për tjenë? Ti se edhe rezultatin me total, se ka deri tani. Tre grupi i parë ka gjithsej 42 pikë, grupi i dytë ka 41, dhe grupi i tretë 43 pikë. Do të hapim, do të në shpjegoni regullat e asociacionit për hapin e fushë. Atër edhe njërë, hapim një fushë, a njëshin, dhe nëse vetëm me a njëshin, japim përgjegje në shpjellës parë, i grupullojmë dy pikë. Nëse nuk kanë përgjegje për shpjellën, nëse hapim shpjellën e parë, kanë drejtë të zgjedhin edhe një fushë tjetër. Nëse nuk kanë përgjegje, kanë grupi tjetër. Dhe çdo shpjellë i mban ka dy pikë. Nëse të gjitha shpjellët hapen, janë gjithsej 8 pikë. Dhe se kemi përgjigje pas të pamar, se cili grup jetë për zilin për fundim të are i ka 4 pikë. Edhe nëse grupi parë, me të shtyllën e parë e hapë, generalen i grumullën më njerë të më dhe pikë. Qarë? Më të mbani shumë e njëtë e pikët, të në fund do të ti elaboruje dhe zmerë komisione. Qarë? Dështë qarë të mbani, lojme grupin e parë. Keni të drejtë të hapë një pushë. A një është toka. Kanë të drejtë edhe një fushë grupi i parë nëse nuk kanë. A vetëm me një? A vetëm me një fushë? Nëse keni përgjigje? Për ajën. Si zgjedhja e kësaj fushë më vjen rënja?
jonë në beshtronja. Grupi i dy dhe të një push. A4. A4 është posh. Keni përgjigje për ojen? Kontrolata. Kontori. Sa.
është të dy. Tash mund të jepni një përgjigje përkundimtare nëse doni, kemi dhëun, pasurinë dhe punëtor. Me hapë edhe një fush tjetër. Kemi së dojtë edhe një fush nga dreja dhe pas të përbash të një. Dë katër? Dë katër është Adrik. Kolona, me dhëmë që është Elësira? Dë ja, kolona është Elësira e Sak. Dë dy është Rika, dë tre është Ezejt, e katër ta vetëm Uha Padri dhe është Elësira. Keni përgjigje për gjinerale, apo nuk keni përgjigje? Kemi Dheu, Pasurin, Puntor dhe Elësira. Toma.
Mund të jetë një përgjigje për on, për bën ose për gjeneralën. Arritja mos është, aja? Jo, nuk është arritja. Mund të apë një fush? B3 është e qartë. Simptomat dhe e qartë. Korona A nësë është stacioni? Stacioni nuk është korona A. B4 është e rrezikut. Simptoma e qartë e rrezikut. Çfarë është? Sëmundje? B? Jo, nuk është sëmundje. Këtë të tjetër? Hapë një fushë. B2 është e komunikacionit. Kemi simptomen e komunikacionit e qartë e rrezikut. Për kolonën të dorë është përgjigja shenja. Ta shkeni të drejtë të jetë një përgjigje për gjeneralën nëse për ojët? Ose të hapë një fushë, po se jeni të apo të puar? Së dy është e saktë. Keni përgjigje për dikun nga këto fusha? Nga këto kolonë? E kolonë a mos është gjëllime? E jo, nuk është. Cëtra është precize, e saktë dhe precize. Këne përgjigje për onë, për të nëse për gjeneralën. Për cilën, për onë, për cënë, për dënë, apo për gjeneralën.
Să te înțelegem și om. Nu crești media. Pe coloană, da? Pe coloană, da? O? De ce? Eu nu crești. Grupii e fundeți, grupii trei. Standarde tip B.
Limonit dhe Nermine Ishim.
Se vreau să zic de tot agenda de Ingerson. Ingerson, mai bine. Am întâlnit în decursul unui proces. Că mi-a zis că nu mai metam în mine. Rene na sfinte. Qëndroni na sfinte se do stojmë për të shpëndarë dhe milione për antarët e investët. Pari me përrejt Zega Lotëmano, Lividon Ismaile. Profesor Matvej Linkvin, profesoresh Lazime Ali Limoni dhe të tri banon e lesin. Për këtë mërë dhe mirë, të apoqim në takimet tonë atë në atë.